Falemnderit shumë. Koleg deputet, ne sot po bisedojmë për një çështje që është rëndësishme veçantë, pa marr parasysh a trajtohet si informat nga kryeministri, por është diçka që gradualisht kemi shpresuar që do t'i vijë fundi, siç janë bisedimet me shtetin fqinë Serbin, po apo ma mirë të themi me Serbet e Kosovës dhe një pjesë ndishme në teritorin e saj si që është Mitrovica apo pjesa veriore Mitrovicës. Kolegë deputet, shqetësimi im ka të bëjmë që asë një marveshje dhere me tani nuk është në duart e deputetve, asë në legislaturën e kaluar dhe asë në këtë që ne jemi sotë. Më kujtohet kur jam drejtuar zonës e dita Tahiri, për jo transparencë në atë që ajo është deklaru shpeshherë në këtë kuvend, ajo është përgjigjur se të gjitha marveshjet janë të dërzuara në kuvendin e Kosovës. Kjo ka vënë në lajthitje organin më të lartë, se që është Lizvendës, kuvendi Kosovës, por edhe përfaqësues. Dhe unë edhe sot shtroj pyetjen se në çfarë forme janë dërzuar ato marveshje, a janë dërzuar si marveshje vetëm si njoftim, sa për kurtuazi, apo marveshje komplet të shkruara dhe të nënshkruara nga palët negociuese. Kjo duhet të bëhet publike para kuvendit dhe ne si përfaqësues të qytetarëve të bëhet publike edhe para qytetarëve të vendit. Kjo është esenca kryesore që ka kërkojnë deputetet e kuvendit Kosovës, një transparencë, sepse edhe ne jemi të vetëdijshëm që pa negociata nuk do të rregullohen as raportet ndërfqinësore, por as ato ndëretnike të mbrëmshme. Por mbi të gjitha kemi deklaruar se nuk do të bisedohet për çështje cilat prekin pavarësinë qoftë atë kushtetuese, ligjore dhe mbi të gjitha territoriale. Qysh në vitin 2009 kur kemi punuar në ligjin për gjykatat, kemi qenë këmbëngulës që të kemi sistem gjithësor të unifikuar, jo të ndarë, as në baza etnike, për posa saj që është teritoriale. E kemi mbrojt me ligjë, por është pa në praktikë se nuk ka pas këmbëngulësi që ky ligjë të implementohet në tërë teritorin e Republikës së Kosovës. Dhe tash ai dyshimi kohës se nga këmbëngulësia e zonjës së madhe në Kibe Kelmendi, që kjo sot të mos ndodhë, i kushtoj me shkarkim nga pozita e ministrës së drejtësisë. Dhe sigurisht kjo po reflekton edhe në këtë marrëveshje ato çka kemi parë nga mediat si pjesë e shkruar dhe që hedh dyshime se si do të jetë edhe implementueshme në praktik dhe do të prek sistemin unitar të gjyqësorit në vend. Vetë ndarja në baza etnike, duke filluar edhe nga përzgjedhjet e gjyqtarëve, tregon mangësinë e parë se asaj pjese t'i kthehet rendi dhe ligji e mbi të gjitha besimi qytetarëve shqiptar që të kthehen në atë pjesë të territorit të Republikës së Kosovës. Esenca kryesore është të divizioni i gjykatës e apelit. Nëse këtu nuk kemi kujdes dhe nëse kjo nuk spjegohet njërën matë mirë apo kemi një marveshje nga jo që ndryshon ligjet dhe kushtetuta, atëherë gjitha këto që i thash do t'jenë të dëmshme për vendin dhe sigurisht edhe për sistemin gjyqësor në vend. Unë po shpresoj që qeveria e Kosovës dhe sidomos shtylla e drejtësisë, në këtë rast edhe ministri i drejtësisë, pa anashkaluar përgjegjësinë politike të kryeministrit, që kujdesi i shtuar në këto që ne po i ngrisim sot të jetë relevant dhe shumë i përgjithshëm për mos pasur dilema në të ardhmen se si do të zgjidhet dhe si do të implementohet kjo çështje. Unë përmendoj dhe po e përfundoj që të gjitha marrëveshjet e arritura të kërkohen nga kryetari i kuvendit, t'ju sillen deputetëve në mënyrën e shkruar dhe ne do të shohim se sa janë implementuar dhe mos t'i përcjellim përmes mediave se sa po implementon shteti serb dhe sa janë të implementueshme këto në territorin e Republikës së Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit Armand.